E për këtë eveniment me rëndësi unike, Mysafiri pati fatin që përkrah ta ketë edhe bashkëshortën, e cila e ka ndihmuar në çdo hap. Por, si janë emocionet momentale të të ftuarit, këtë e kuptojmë tani. Ah, shumë emocione kam, besom. Kam ose në, atë i thojnë Zvicrës, Schmetterlinga, do flutra mrena i kam, besom. Nuk më muj me prit me i gale sot këton. Po dikun i kam një 500 vete, dhe i kom thi një 700, do ko që me ftesa që e kom bo, po më besoj që një 500 me ardhë jam i knaqë. Dhe në përmendët pjesa e biletave falas. Pse? Pse? Unë kur jam shku në Zvicër me këta kom folë se këta normal lypin pare me arë këta gjërë. Këta janë, sidomos jam të folë që tash për Sandro Casatos, ai është ma i mirë, që që thojnë ana ma i forti që është në network, është vendin e tretë e kam duket në botë, dikun e ka rrogë fikse, ka e dikun 800 a dhe 1 milion e 300 mijë e ka rrogë fikse që merr mujore ai, është kryesori i Qoganit është ai. Ata normal kanë marrë gjithkon kur më kanë kallëzu që i kanë bërë në për Evropë, zonë Zvicër, në Gjermani, në Itali, në Francë, ku janë shku, ata kanë pas me pagu hyrën. Tani unë i kom thonë, unë ja vja fjallën tem, po që ja ekni publit tem pa pare me ardhë.